Mi dhe thot të gjyqtar të shtetit fqinj, pavarësisht se është Italia, të zhduken. Ka deklaratë më të fortë se kjo? Po, reforma drejtësie nuk flitet këtu për mbrojtjen e drejtave të transgjinorëve, më burr. Reforma drejtësie në Shqipëri është lufta kundër korrupsionit, më. Çpun ka departamenti i shtetit të merret se mund të ndërmarrë. Një minutë, si? E ke gabim. Një minutë, pra, le të mbaroj. Le të mbaroj, unë ta kem. Mbaroj dhe po. Reforma në drejtësi në Shqipëri është e fokusuar në një linjë të caktuar, që ka të bëjë me luftën kundër korrupsionit dhe përfundimin e pandërshkueshmërisë. E kanë parë si mjetin e vetëm dhe të fundit për ndryshimin e sistemit politik dhe kasës politike në Shqipëri. Sepse nuk e arritën dot me format të tjera. Po, në rregull, tani hiko, kjo administratë e re, nëse s'do ta ndryshoj kastën po, në pushtet. Po, nuk ka lidhje fare Sorosin në spa. Jo, kjo që vjen më e reja. Po. Nuk do ta ndryshoj këtë klasë politike që është në Shqipëri. Edhe një. Që thotë, po, jo, se zbehet. Po nuk do të ndryshoj. Kjo që erdhi, po them kjo që erdhi tani. Në 2019 do të ndryshoj. Të mos ma thuaj që ndryhyn punë e brendshme, ndryhyn ata me 7 këmbë, kjo gjë. Kjo që erdhi tani. Kjo tani këtu kemi qenë Sajmir Tahiri është dënuar vetëm falin sistemit të ambasadës amerikane. Nuk do të ishte dënuar. Nuk ishte. Ka dënuar pra, amerikanët i fersë. Po patjetër, atë ka patjetër. O se kanë merrte pjesë në gjyq. Jo administratë. Jo, tjetër gjë, po. Edhe pak më organizuar se e para, po sjell të njëjtën gjë që nisin vet. E ka nisur vet në 2017-ën, duke bërë të gjithë platformën se si do funksionon dhe reforma drejtësinë në Shqipëri, filloi me nongratat e para me Vangjush Dakon, me Ashif Rakibin e gjithë me radh. Kjo administrati filloi ato. Jam dakord. Jo? Po. Tani të vazhdojmë tani tjetra. Solli ambasadorin Yuri Kim që vazhdoi më tej agjendën e reformës drejtësi edhe implementimin më të fortë saj, filloi që atëherë me ngritjen e BKS me trajnimin e agjendëve, se filloi që atëherë. Ne nuk mund të bëjmë sigur ka lind në 2021-shin. Por jam dakord, më dakord. Po pra, nëse ju shikoni, ka qenë vullneti vetëm i amerikanëve që këtë çështje të përfundoheshin. Jo se janë dënuar me nga shteti amerikan, por janë dënuar nga shteti shqiptar, me ligjet shqiptare, por me presionin që pozitiv që ka ushtruar ambasadat amerikane. Tani ky presion mund mos jetë më. Kjo është sigurt. Po jo Fondacioni Shqipëri i hapur, pse do bëjmë presion? Fal. Fondacioni Shqipëri i hapur merr prokurorët të spaku dhe i trajnon. Çu thot ai? I merr fondacioni, ka njerëj atje edhe i trajnon ata dhe bëni këtë, bëni këtë se janë kundërshtar të George Soros. George Soros është 100 vjeç. Nuk e di merr frym as merr frym në çfarë forme merr frym. S'ka lidhje. Shkojmë publicitet dhe rikthehemi për të vijuar diskutimin. Pas pak.